Dakord, lidhur me qëndrimin e Bashkimit Evropian. A jeni dakord, a mendoni edhe ju që ka qenë pikërisht rezistenca ukrainase që bëri ndryshimin e qëndrimit të Bashkimit Evropian në ndihmën ndaj Ukrainës tashmë? Pati një moment parë kur Ukraina u duk sikur ishte vetëm. Jo, nuk besoj që ka qenë kështu. Sigurisht që Bashkimi Evropian është i përbërë nga vende me demokraci të vërteta dhe vendimarrja e çdo vendi të Bashkimit Evropian është një vendimarrje që vjen nga politikat e shtëpisë gjithë sekujt. Pra nuk është një vendimarrje siç është vendimarrja e Putinit, i cili është një one show man edhe vendos ai dhe vulos ai. Kështu që thënë kjo, besoj që për të mbritur deri tek një vendimarrje Bashkimit Evropian duhet të ketë vendimarrje të parlamenteve, të qeverive, të gjitha vendeve anëtare. Kështu që nuk ka qenë e vonuar, por ka qenë një procedurë, një pavarësisht se e përshpejtuar, e një sistemi që Bashkimi Evropian i funksionon në një mënyrë të caktuar. Dhe pikërisht kjo ka qenë edhe fillimi i përgjigjes së sanksioneve, të cilat nuk kanë qenë të vonuara, madje janë kaq të forta sa efektet në ekonominë ruse janë të menjëhershme. Madje të pa imagjinueshme që do të ishin kaq të shpejta, sepse efektet në sanksione në fushën ekonomike sigurisht nuk janë siç efektet në vendimarrjen në fushën e betejës. Rubla sot është vlerësuar 30% më ulët. Bursa e Moskës ka qenë sot e mbyllur, do të vazhdojë të jetë dhe nesër. Ka një vendimarrje të ashpër të sikletshme të Bankës Qendrore lidhur me sistemin bankar rus. Nuk ka likuiditet në bankat ruse, ka rradha të gjata për ta tërhequr këtë. Ka një humbje të jashtëzakonshme mbi 130 miliardë euro të gjithë oligarkisë ruse në mbar botërore, ka një ngrirje të aseteve të tyre, pra dhe kjo është një ka një çbërje nga jo, sistemi. Kjo patjetër tashmë, po u desh kohë për këtë, zonja Kodheli. Të mos harrojmë që vet kancelari gjerman u kryzua thuajse nga mediat për pikërisht për këtë arsye, për qëndrimet të dobta të Gjermanisë dhe Bashkimit Evropian. Pra ka patur një moment ditët e para që shumica e Bashkimit Evropian. Shumica e Bashkimit Evropian, si thot, mendoj që Gjermania ka një histori partikolare, pra veprimi i Gjermanisë dhe qëndrimi i saj relativisht i tërhequr, sidomos kur fjala nuk ishte për sanksione, sepse Gjermania ishte nga të parët që pastaj tha që do të shkëputej nga projektet e sistemit e networkut gajcielës e kështu me radhë. Por për shkak të historisë që Gjermania mbart, edhe raporteve të saj me historinë, Gjermania ka pasur më të vështirë vendimarrjen për asistencë me materiale të luftimi apo me armatim apo të gjërat se natyre. Ndaj dhe kjo mbase ka qenë një ngërç edhe i kancelarit Scholz. Gjithsesi, unë besoj që në që ju e keni lexuar fjallën që a i ka mbajtur në Bundestag para dy ditësh, është me të vërtet një fjallë e një leadershipi europian ku janë të mirë përcaktuara dhe sankcionuara të gjitha hapat e Gjermanisë brënda BE-s dhe Gjermanisë si Gjermani në raport me Soja Kodheli, a duhet të ndimoj edhe Shqipëria me armatim për shembull? Po, pati dhe Shqipëria është pjesë e aleancës, ka një rakordim midis asaj që Shqipëria bën dhe aleatëve të saj, sidomos aleatë strategjikë të Bashkuarat Amerikës, dhe në dijenin time do ta bëj këtë gjë, besoj shumë shpejt.